shkojmë në Bruksel, ku paraqitet progress-raporti për Shqipërinë në këto momente. Maidan protests where people were shot because they wrapped themselves into a European flag. And now, 10 years later, today is a historic day because today the Commission recommends that the Council negotiations with and with Moldova. The Commission also recommends the opening of EU accession negotiations with Bosnia and Herzegovina once the necessary degree of compliance with the membership criteria is achieved. And the Commission recommends that the Council grants Georgia the status of a candidate country on the understanding that certain reforms steps are taken. Let me focus on these four countries. Tek këto vende që sapo përmenda, së pari Ukraina vazhdon që të përballet me vështirësi dhe tragjedi nga agresioni rus. Megjithatë, ukrainasit po reformojnë vendin e tyre teksa po luftojnë, që është jetike për ta. Ukraina could convince myself well over 90% of the necessary steps ka përmbushur rreth 90% të hapave të cilat ne kemi vendosur në raportin e vitit kaluar, pra është bërë progres në reformën në gjyqësor, në përzgjedhjen e gjykatësve. Progress on anti-money laundering. Gjithashtu ka bërë progres në luftën në pastrimin e parave. Gjithashtu është miratuar një ligj i ri për media. Reformat që mbeten janë në rrugën e dur dhe Komisioni përgëzon këto përpjekje dhe mbi këtë baza ne kemi rekomanduar sot që Këshilli të hapë negociatat e antarësimit, të miratojmë një kornizë antarësimi sapo Ukraina të ketë përmbushur të gjitha kushtet. Moldavia nuk përballet me një luftë, por është subjekt i përpjekjeve destabilizuese. Gjithashtu vuan pasojat e luftës në Ukrainë. Por si Ukraina, Moldavia ka ndërmarrë reforma domethënëse, për shembull në fushën e gjyqësorit, ka ndërmarrë një punë domethënëse në luftën kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar, ka bërë ndryshime legjislative. Dhe Komisioni rekomandon që Këshillit të hapë negociatat e antarësimit me këtë vend. Padyshim ka disa masa që duan përfunduar, duke u bazuar tek këto, Këshilli më në fund mund të finalizojë kornizën ligjore për të patur një raport të ri për hapjen e negociatave. Sa i përket Bosnjë-Hercegovinës, ne njohim disa hapa pozitiv, siç është kryetari i Këshillit Ministrave në vitin 2023, angazhimi i partive politike ka sjellë rezultate pozitive, ka patur progres në luftën kundër krimit të organizuar, pastrimit të parave dhe terrorizmit për shembull, por gjithashtu kemi vënë re me shqetësim disa ligje jo